unë sa më mëzora lene e drejtimit, të automjetit, të motorit. Ka përfitime të mëdha të kesh leje drejtime, sepse ke në dorë timonin e një makine, lëviz nga pika A te pika B, e përdor për si valvulë shkarkimi nga tensionet e jetës, apo e përdor edhe për punë. Për identitetin e njëri. Përveç përfitimeve që ka. Por atë të shkon. Përveç përfitimeve që ka kjo leje drejtimi, ka dhe përgjegjësi më ndërruar. Ka dhe përgjegjësi, pra. Cila, dini se cila është përgjegjësia e kësaj. Ti e prodi vortë. Duke keq përdorur këtë leje, drejtimi automjeti, se ti po flet si katolik. Vret njerëzit. Katolikët nuk e duan divorcin. Vret njerëzit merr në qafë të tjerët. Ore, un po them ti ndajmë. Ne po ju them këtë. Ti ndajmë që të martohemi pra. Ne juve të përpiqeni për të siguruar një rrugë kalimi drejt divorcit dhe për ta liberalizuar çështjen e martesës. Juve duhet përpiqeni që t'i tregoni njerëzve gravitetin, përgjegjësinë, rëndësinë që ka martesa. Martesa nuk është vetëm seks, nëse keni menduar ju të dy, jemi përpjekur. Martesa është vetëm seks, ka boni. Te mendoni ju, martesa është për kushtim. Për mua është përgjegjësi marrëdhënie. Martesa është të vuash me personin që ke pranë, të përballesh me vuajtjen. Unë besoj vetëm martesa dhe t'ia dalësh. Unë besoj vetëm martesa pas seks. Të përballesh me betejat. Komuniteti fetar të cilë dhe përkas, ka dhe martesa pas seksfare, që mund të rinj një burë, nuk ka modele, nuk është konsumuar martesa nga në familja. Mos e relativizo kontentin asaj që më shpjegoj. Por unë nuk mund të predikoj klientëve të mi moral fetar. Arsyeja. Unë klientëve të mi, do t'i ndihmoj, që mos jeni hipokrit. Curi, ajmi që në racionale. Jemi. Arsyeja e onë, pra racioja e onë, na bënd të mendojmë që përveç se kemi parë deri tani martesën si një institucion vetëm për të përfituar, do ta shikojmë si një institucion ku ne do të jemi kontributorët më të mëdhenj. Duan të ndahen dhe kontributorët më të mëdhenj për sa i takonin ti. Po, duan të divorcojnë. Nuk ka modele, në vendet e tjera të Bashkimit Evropian që të sankcionojnë penalisht shkeljen e tradhtisë bashkëshortore. Pra eventualisht rasti juaj do të ishte një rast ku bashkëtesa faktike nuk do të sillte problematik në raport me martesën që ende nuk është zgjidhur. E shoqja e tij zonja Lamçe, po ti ishte ky ne në fuqi, do ta denoncon dhe jo në polici, por në FBI. Për bashkëtesë. Ai shumë e urrej.